Gazetari Arsen Rusta ka folur për sulmin në kryq ku antar të fisit Raja dhunuan brutalisht dy prej antarëve të fisit Maja, si dhe për shkarkimin pas kësaj ngjarje të ministrit të brendshëm Bledi Çuçi. Rusta tha se Çuçi bërja i sa mundi, por ai nuk ka qenë personi i duhur për punën e strukturës së policisë. Më tej gazetari shtoi se në ministrinë e brendshme kanë qenë të pak ministrat që kanë arritur të përfundojnë mandatin, duke veçuar ish-ministrin Sajmir Tahiri. Në mendimin tim, i vetmi që ka thyer mallkimin apo ka kaluar vijën darse mes marrjes më qap dhe bërjes së një karriere politike, ka qenë Sajmir Tahiri. Gjithë të tjerët e kanë përgjysmë mandatin, dikush 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, por mandate të plota vetëm ai ka patur. Nuk e di se çfarë po ndodh me Tauland Ballën. Nuk e shikoj një ministër afatgjat. Bledi Çuçi, në vlerësimin tim, për anën menaxheriale, për anën politik bërse, mund të ketë qenë në rregull, por nga ana e terrenit, nga ana e interesave ose e mbajtjes në punë të strukturës së policisë, për afro 10.000 trupa nuk ka qenë i duhuri, tha Rusta për Euronews.